Will Smith bën simbolin e shqiponjës me futbollistin shqiptar, fotoja pushton rrjetin. Ikona e kinemasë botërore, Will Smith, është fotografuar së fundmi duke bërë simbolin shqiptar të shqiponjës me dy koka, një gjest që përfaqëson krenarinë dhe identitetin kombëtar të shqiptarëve. Në një mesazh që është bërë viral në rrjetet sociale, aktori i njohur shfaqet krah futbollistit shqiptar Ergys Pepaj, ndërsa të dy formojnë me duar shqiponjën karakteristike. Fotografia është publikuar fillimisht në llogarinë zyrtare të Pepajt në Instagram, ku momenti është përshkruar me emocion të veçantë. "Me më të mirin e të gjitha kohrave", ka shkruar Pepaj në përshkrim, duke përfshirë gjithashtu edhe akronimin AL, një simbol i qartë i lidhjes me Shqipërinë.